dhe në Rom për funksionin shumë pozitiv të këtij misioni që gërmoi dhe zbuloi, që zbuloi dhe gërmoi Butrintin. Si mundet sot të jepet një kompanie private? Dhe ajo që më bën nervoz është heshtja UNESCO-s. UNESCO nuk mund të heshti për këtë gjë, sepse Butrinti është regjistruar në UNESCO dhe ato duhet thënë mendimin e vetë, është e tumshme. Po ajo që ishte drejtoresha UNESCO-s, se Kreshniku e di shumë mirë që isha me mikrofon Paris, që pranoi ikonën originale dhurat, që është në kundërshtim total me të gjitha rregullat e UNESCO-s, dhe për fat mirë nga që e bën problem në Paris në 2019, të nesër me qeveria mori vendim që anulloi vendimin e dhurimit, se me sa duket ajo i tha tash s'kam si ta kthej më mbrapsht, po problem atje, edhe s'mund ta kthejmë të dot dhe u anullu. Po, domethënë është turp që ato nuk heshtin. Nuk mund të jepet një trashëgimi kulturore kombëtare, një perle vendit ton, një kompanie private. Pavarësisht nga interpretimet banale që bëjnë këto arkeologët që Richard Hodge është studiosi mirë, nuk mund të bëj këto interpretime kaq banale. Është turp. Është turp. Dhe historia e Butrintit është histori e jona dhe duhet ta menaxhosh.